Unë besoj se do të ishte gjë e mirë e cila do të na sillte një baticë që do të ngrinte nivelin e ujit dhe të gjithë varkat në të, kështu që unë kam sugjeruar një summit që të kemi me të gjashtave, pra SEFTA dhe jo CEFTA, një marrëveshje të tregtisë së lirë me në fakt me pjesën jugore të Evropës, ku do të thotë që të gjitha 6 vendet e Ballkanit Perëndimor të lëvizin së bashku drejt BE-s. Mendoj që kjo është mënyra më e mirë. Natyrisht që nuk dua që të lëmë një anë negociatat në të cilat janë përfshira vendet caktuara, por mendoj që SEFTA, ajo që ne do ta quanim SEFTA EEA, do të ishte shumë e rëndësishme. Mendoj pra që kjo marrëveshje do të ndihmonte sepse do të kishim edhe fondet BE-s, por edhe vlerat e BE-s, jo fondet e BE-s pa vlerat e BE-s. Dhe në këto 6 vende, këto 4 elemente, të cilat mund të na bëjnë edhe më shumë bashkë dhe mund të na sjellin edhe më shumë ecuri, janë sundimi i ligjit kundër oligarkëve, demokratizimi kundër autokratëve, si edhe fakti që ne duhet të trajtojmë atë që ka ndodhur në të shkuarën, dhe e fundit dhe jo më pak e rëndësishme është pra një simetri ose reciprocitet në lidhje me të drejtat e pakicave në të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor dhe gjithmonë kundër hegemonive nacionaliste. Pra sundimi i ligjit, simetria e të drejtave të pakicave, përballja me të shkuarën, po ashtu, dhe unë besoj që kjo marrëveshje, e cilën do ta quaja SEFTA EEA, është tamam ai model që ne kemi tashmë, dhe unë flas për vlerat e BE-s, sepse ne kemi dëgjuar gjithçka që u thate në panelin e mëparshëm, dhe unë nuk mendoj që vlerat e BE-s kanë bënë me racën dhe besimin, me fen, janë demokracia, sundimi i ligjit, të drejtat e njeriu, të drejtat e qytetarve, ekonomia e tregut, pra ai shtet siç e njohim ne, pra mendimin që ne japim atyre që janë më pak të favorizuar në shoqëri, dhe që ne duhet të bëjmë shumë kujdes, pra duke luftuar talibanin të mos bëhemi si ta. Shteti pra të mirëqenies, pra të mos bëhemi si ta. Faleminderit zoti Zajev. Në fakt sa i përket zgjerimit të Bashkimit Evropian, unë do të thosha që është në interesin të dyja palëve, pra dhe mendoj që të dyja palët do të përfitojnë dhe do të përfitojnë edhe gjatë vetë procesit të zgjerimit, pra interesi i BE-s për të gjetur zonat të tjera për investime, e vëllëm për pasur fitime, po për ne është gjë e mirë që ne të kemi vende pune për të rinë tanë më shumë një rritje të BBB-s, eksporte më të mdhaja. Pra, po ashtu që ne të luft, ajo që bëm në 2015-ën me refugjatët që erdhën nga Siria, ne kemi qënë këtu së bashku me politikat e përbashta migratore. Pra, kemi vendosur të gjithë së bashku, kemi patur oficert policisë hungareze, qeke, dhe të cilët i kemi enda në kufit tanë, në kufit tanë jugor të Maqedonisë së Veriut, dhe ka qënë në interesin tonë që të rristim tregtinë ndërmjet vëndëve të Bashkimit Evropian dhe vëndëve tona, pra që jemi vënde kandidata. Dhe më shumë se 75% e tregtis tonë në disa vënde, në vëndin tim është edhe më shumë se 80% e tregtis tonë është me vëndet, me shtetet antare të BE-s. Kështu që ndoshta do të ketë ndo një val tjetër refugjatësh nga Afganistani, e ne prapë që ndrojmë krahjush që të përbalëme me këtë qështja, dhe gjitha kjo mund të ketë bëj pra dhe me zgjerimin, kur gjithë shka është të mëzdoshme dhe të dyja palët mund të përfitojnë, dhe në të ardhmen, ne mund të bëjmë këtë gjë jo vetëm në aspektin ekonomik apo në atë të sigurisë, por edhe në një mënyrë shumë kulturore, në një mënyrë shumë dimensionale. Pra, ato gjëra të cilat mund të sjellin një vlerë të shtuar për BE-n. Në fakt, ëndra jonë është Bashkimi Evropian. Ne besojmë tek vlerat e BE-s dhe mendoj që ndonjëherë ne, vendet kandidate, kemi më shumë besim tek këto vlerat BE-s se sa disa nga qytetarët e BE-s, vetë nga qytetarët e BE-s, se ata kanë harruar se sa ftohtë është jashtë kufive, sa ftohtë bën jashtë kufive të BE-s.
Me qënë se kemi përmendur tashma ata që themeluan bashkimin Europian, etrit themelues, unë në fakt në një herë mendoj që udhëheqësit e BE-s harrojnë atë objektivin e parë, fillestar, sepse u krijua bashkimi Europian dhe pse ishte ai aq i domosdoshëm, pra një bashkim edhe për çështje ekonomike. Pra ne duhet të luftojmë me botën, siç është ajo globale sot. Do të ketë shumë sfida dhe do të jemi më të suksesshëm në rast se bëhemi bashkë. Prandaj procesi i zgjerimit duhet të përfundojë dhe duke patur parasysh gjithçka që ka ndodhur ndërmjet Kinës, SBA-s, por edhe vendeve të tjera, është edhe një argument më tepër ky që zgjerimi të përfundohet sa më shpejt që jetë e mundur. Faleminderit, faleminderit shumë dhe kjo na sjell tashmë në përfundimin e panelit të ditës së sotme, të pasdites. Mendoj që disa mesazhe që dolën nga këto diskutime ishin shumë të qarta. Me pak fjalë, që në rast se Europa do të bëhet një e tëra funksionale, atëherë do duhet që të përfshi vendet e Ballkanit Perëndimor. Dhe dallimet ndërmjet Ballkanit Perëndimor dhe vendeve të BE-s, po, ka dallime të tilla, por gjashmërit janë më të shumta dhe ne duhet që gjithmonë të flasim dhe për këto gjashmëri. Dhe megjithatë, të gjithë duhet bëjmë detyrat e shtëpisë nga ana e BE-s, ne duhet punojmë për vullnetin politik, për procesin e vendimarrjes, për procesin e monitorimit, ndërkohë që vendet kandidate ne duhet të punojmë për zbatimin e reformave, për zbatimin e vlerave të BE-s. Dhe me këto fjalë të nderuar antar të panelit, më lejoni që t'ju falënderoj për kontributet tuaja të vëra sot, sepse ju na keni sjell shumë ide në këtë debat të rëndësishëm për zgjerimin. Kam vetëm një njoftim për të bërë, dhe ky njoftim është fakti që debatet për Europën, për BE-n, pra do të vijojnë edhe më pas në hotelin këtu pranë, dhe shpresoj shumë që kushdo që të jetë i interesuar në këtë, për këto vlera të përbashkëta, për pra larmishmërinë që ne kemi në BE, por pra edhe për vlerat e BE-s, ju ftojmë të gjithëve që të vini në hotel Rikli. Faleminderit të gjithëve.